Ky beson me në pushtet politik. Blerimi është rumist, rumist është. Që e Po, është e drejtë e tij, be, Rumist është kritike, Blerimi. ky e merr anën e tij në studio. Është e drejtë e tij dhe. A din, jo, ka dalë, zoti Roma, unë e kum punu 40 vjet është pak sakrilegj kjo. Gazetarja jo nuk e ka mbështet kur pushtetin. Kur se ka mbështet pushtetin. Blerimi s'është Ka gazetar, qenë gazetar. neutral ndaj pushtetit, Ka qenë i kritik kohëve, gjithmonë, neutral ndaj, më fal, neutral ndaj publikut, kritik ndaj pushtetit. Unë e qitë gazetari e kum mësue. Po, me vetëm pak se për Blerimi ka drejt. Nuk ka kritik kundër pushtetit dhe derisa unë kur e kritik pushtetin, ky zgërdhihet, domthon këtu demokraci nuk ka. Shikone indeksin e demokracisë, po 6 vende ka ro Kosova e Blerim Gashit, jo e jam jo. Blerimi ka diçka për t'i thënë Halilit, se ja tha disa tha fjalë të ma cilat të tjerë. mund të keq kuptohen në opinion publik, sepse Blerimi është rumist, kështu është me rumin, kështu në Jo, nuk s'kam- është Nuk kam unë kur. Jo më me rumin poet, jo mund e sot Blerimi. Po s'do të thotë që vetëm ju poetët jeni me rumin, janë edhe Ti lexuesit. edhe piktor. Po. Ka pak. Mund t'jetë. Po. Blerim? S'kam koment. Derisa me vazhdu aty ku e la Blerimi, Unë S'kam tash- koment, unë ndoshta Jo, vetëm pak se. Jo, s'kam kohë unë me ofendimet edhe me shpifjet e Halilit mu Çfarë marr shpifa, në Blerim? relacion me besimet e mia apo mos besimet e mia. Se ki atë autoritet, që se ki autoritetin e të vërtetës absolute. Po ajo le të me ty në nder. Po. E para. S'mirë, në nuk du me i anena, është çështje e jemja personale. Hajde ju të ndershmit ju ngoj një herë. Jo, ti mas pari s'din me ngu, po hajt, ajo tem tjetër prapo. Hajde ju të ndershmit. Unë mendoj që blokada, zhbllokimi ma i mirë është marrëveshja politike. Kushtri marrëveshja politike nga marrëveshja politike dallon. Mund partitë politike tulen të mirën vesh, ta zgjedhin edhe Alfred Kinol, Albert Kinolli. Albert Kinolli, po. Kryetar të kuvendit që shkojnë zgjedhje me njëherë për mu xhbon.